Rom, Farnezina, me rastin e festës kombëtare dhe vitit të Skënderbeut, në ambientet e Ministrisë së Jashtme Italiane, Ambasada Shqiptare në Rom organizoi një ekspozitë të piktorit shqiptaro-italian Ibrahim Kodra, me titull Albania Fantastika. Me këtë rast, takojmë dhe ambasadoren Republikës Shqiptare në Rom, zonjen Anila Bitri. Zonja ambasadore, cila është rëndësia e kësaj ekspozite pikrisht në Farnezina në ditën e 28 nënorit, ditën e shpalljes së pavarësisë? Në 106 vjetorin e shpalljes së pavarësisë, pra me 28 nëntor që ne e kemi bërë tradit të quajmë dita e flamurit, bashkë me arbëreshët tanë, synuam të ofronim në Shqipërinë që celebron në 550 vjetor heroin e saj kombëtar, elementet që e bëjnë të dalloj, të spikas ose të unifikohet me kulturën europiane. Gjergj Kastrioz Skënderbeu është heroi kombëtar i shqiptarëve, por që bëhet vlerë për qytetërimin evropian. Dhe Ibrahim Kodra, që është një piktor me gjurmë të rëndësishme në shekullin e kaluar, me modernizmin e tij dhe me dy shtetësinë, dy përkatësinë e tij, italo-shqiptare, i ofrohet italianëve dhe shqiptarëve në këtë fest kombëtare. Në Farnezina, në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Republikës Italiane, që është një nga koleksionistet e rëndësishme të veprave të artit, italo-shqiptari Kodra, me Shqiprin fantastike, me Shqiprin e ti fantastike dhe tonën të shqiptarve dhe italianve dhe italo-shqiptarve, ofrohet sot për të festuar ngjyrat kombëtare në 106 vjetorin e pavarësisë. Italia është njërë shtetet e para që njohu pavarësinë, dhe më thanë, shtetin e parë shqiptar 106 vjet më parë. Natyrisht, Italia është një nga shtetet që përbën partnerin historikisht strategjik të Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Forca e saj, implikimi i saj 106 vjet më parë ishte fort i rëndësishëm. Por Italia është dhe partneri ynë aktual, një nga partnerët e rëndësishëm aktual strategjik. Kështu që implikimi ose angazhimi i Ministrisë së Punëve të Jashtme italiane, vatrës ku Italia zgjeron, prodhon dhe dirigjon politikën e saj të jashtme, si një fole që sot na mlodhi shqiptar dhe italian, ka rëndësinë vetë. Cili është roli dhe vendi i shqiptarëve sot në Itali? Shqiptarët në Itali janë bërë sot, komuniteti shqiptarëve në Itali është bërë sot një pjesë absolutisht e rëndësishme e stofit ekonomik, shoqëror, intelektual, artistik, elitar të këtij vendi. Shqiptarët janë në brezin e dytë, janë kthyer në italo-shqiptar. Ne kemi djemë dhe vajza që janë shqiptar, por mendojnë dhe ndërrojnë në italisht, pra në gjuhën e vendit që i mirëpriti. Dhe realiteti italo-shqiptar sot në Itali është një realiteti prekshëm në të gjithë territorin. Për këtë jemi të ndërgjeshëm dhe absolutisht të ndërgjejsuar të gjithë, si shqiptar dhe italian, në të gjitha nivelet. Rrjedhimisht, pa nevojë për deklarata, ne jemi pjesë të domosdoshme për njëri tjetrin. Ibrahim Kodra è stato un grande amico della nostra famiglia, specialmente del mio marito. E abbiamo conosciuto lui a Milano, alla sua casa. No, lui è molto originale come artista, ha le sue che porta, dimostra la sua origine albanese, della parte balcanica, con espressione europea, della tecnica che ha imparato a Brera. Il suo linguaggio visivo, poetico, è molto forte. Qualcuno ritiene che fosse anche
un erede di Picasso nella sua arte. C'è un'influenza, però lui ha dimostrato in modo suo, molto speciale. C'è una stima, quante sono le opere di Brian Kodra? Ci sono centinaia in tutto il mondo. Allora, un grande patrimonio che grazie a questo messaggio artistico lui ha portato la sua idea in tutto il mondo. Lei l'ha conosciuto quando era vivo? Sì. E come l'ha conosciuto? Come italiano di Milano o come un albanese di Milano o come un cittadino del mondo di Milano? Io penso più cittadino del mondo, che ha alloggiato a Milano, ma creava le sue opere che non hanno frontiere. L'Italia già dai secoli è stato un grande amico, un paese amico, dai tempi di Skanderbeg, che ci sono ancora paesi con abitanti arbresh che portano e mantengono la loro cultura. È un grande esempio anche l'artista Ibrahim Kodra, che è stato sostenuto da parte del governo italiano e grazie al grant è venuto a studiare in Italia, a Brera, è diventato un artista europeo, portando sempre le sue origini. Qual era l'ultimo desiderio di Ibrahim Kodra? L'ultimo desiderio, penso, trasmettere tramite sua arte il suo messaggio artistico per la pace, educazione e dare possibilità ai giovani artisti di lanciarsi al mondo artistico, sostenere queste attività. Così il suo nome è vivo nei suoi quadri, nella sua filosofia, perché lui, oltre ad essere grande artista, era poeta, musicista, ha fatto tante bellissime cose. Ibrahim Kodra kam njoftur qysh në vitin 1990 sapo kam rritur në Milano. Qysh në ato, besoj ka qenë muaj shtator, qysh ato ditë është lidhë një miqësi që vazhdon edhe mbas vdekjes të maestrës. Kjo ekspozit organizohet në kuadrë të 100 vjetorit maestro Kodrës të lindjes edhe përfshirë në një numër të madhe ekspozitës që kemi organizuar. Si në Durrës, në Shkup, në Milano, në Brescia, edhe fundit do tjetë mbyllja në Lugano. E rëndësishme është që organizohet për herë të parë në Farnezina, një ambient i mrekullueshëm, dhe organizohet në kuadrë të Festës Kombëtare të Shqipërisë dhe 550 vjetorit të liderit tonë shpirtëror gjithë shqiptarëve, Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Amanetet kryesore është që të kujdesemi për të rritë që kanë të pamundur ose të vështirë në hyrën e botës të madhe të artit. Ky është edhe amaneti më që ne do ta çojmë deri në fund. Njëkohësisht edhe të përhapim vlerat e pikturës të mjeshtrit tonë të madh Ibrahim Kodra. Kanë ardhur 18 vepra. 18 vepra që vijnë nga dy koleksionet tona, të dy fondacioneve, edhe një koleksion privat të zonjës Spalinger nga Brescia. Dhe si përcaktohet Ibrahim Kodra, piktor i cilës shkollë? Ibrahim Kodra është padyshim një nga pionerët e artit modernist. Jo vetëm në Shqipëri, po edhe në Milano dhe më gjerë. Është pasues i Picassos. Kjo dihet botërisht se vetë Picasso e admironte pikturën e Kodrës. Dhe kur ka vdek maestro Kodra, gazeta El Mundo në Spanjë tha vdiq postkubisti i fundit. A keni idenë sa vepra ka realizuar Ibrahim Kodra? Kjo është shumë e vështirë, kjo do duan shumë vite. Ka vepra të Ibrahim Kodrës në Shqipëri? Po, ka shumë koleksionistë që kanë filluar të koleksionojnë. Besoj me informacionet mia janë rreth mbi 80 vepra në Shqipëri. Na koleksionistët.